Greva është, siç e kemi paralajmëru dje, është duke vazhdu. Dy edicionet e lajmeve të orës 11 dhe të orës 13 nuk do të transmetohen, për shkak të kërkesave tona që janë injoruar deri me sot. E ritheksoj po hyjmë në muajin e tretë pa paga. E kam thënë dje, po e them edhe sot, është situatë shumë e rëndë te kolegët tanë, edhe te mediumi publik. Andaj edhe një herë përmes mediumeve t'juja, i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që të ndërmarrë masa sa më shpejt të jetë e mundur. Sepse është situata emergjente. Secili keni familje, secili po jetoni në Kosovë, secili e dini të ardhunat, secili i dini vështirësitë, Tash neve na u kanë shtu këto vështirësi. Domethonë edhe këto paga që i kishim, nuk i kemi marrë, po hyjmë në muajin e tretë. Bëj thirrje kryeministrit Kurti që të mos e zgjasë këtë situatë dhe të ndërhyjë menjëherë përmes zgjidhjeve ligjore. Zgjidhje ligjore ka, nuk e kemi përjashtu mundësinë që greva të rritet në orë. Nuk e përjashtojmë mundësinë edhe të, të marrim veprime të tjera shenjë proteste nëpër edicione tjera, nëpër emisione. E kemi thanë edhe dje, po e thojmë edhe sot, nëse nuk ndërmirren masa, në fund të javës ose fillimi i javës së ardhshme do të marrim vendim si sindikatë sepse dy adresime ja kemi bo menaxhmentit që të bojkotohet fushata elektorale. Nëse dikush mund të thotë që kjo është jo ligjore, atëherë pyetja jonë shkon menjëherë. A është ligjore me mbet 700 familje pa paga? Kjo protestë që është thirrur nga sindikata ka gjetë mbështetje edhe të një numër i madh i stafit që nuk jemi anëtarë të asnjërës sindikatë. Gjithashtu, në këto momente kur ne po bëjmë grevë, kemi informacione që përveç neve që s'jemi anëtarë të sindikatave, janë duke e bojkotuar punën edhe anëtarë të sindikatave të tjera. Gjithashtu tek Radio Kosova, siç e dini, është edhe atje duke u zhvillu për momentin një grevë e njëjtë. Ne sot në vend se të mblidhemi dhe të flasim për zhvillimin, për reforma në institucionin ku punojmë me vite, për ne duhet të flasim për diçka që është shumë elementare siç është paga dhe na vjen turp që vijmë në një pozitë që duhet të kërkojmë pagat tona.